Pejgamberi aleyhisselam feliyestaiz min azabin nar. Namazi dhe momenti para se me dhon selam është momenti që ti duhet me kërku mbrojtje nga Allahu i lartmadhruar nga sheri i ahiretit. E cili është sheri i ahiretit? Sheri i ahiretit është adhabun nar, është dënimi i zjarmit të xhehenemit. Prandaj jo rastisht Allahu i lartmadhruar në qindra ajete kuranore Allahu e përshkruan zjarmin e xhehenemit. Allahu e përshkruan thellësinë e xhehenemit. Allahu e përshkruan në aspektin teorik dhe në aspektin real na nuk e dim se çka është xhehenemi, por Allahu me fjalë na e përshkruan që për afërsisht ta kuptojmë dhe ta perceptojmë se çfarë është dënimi i zjarmit të xhehenemit. E pejgamberi alayhiselam thot, zjarmi i xhehenemit është shumë i madh. Zjarmi i xhehenemit është i dhimbshëm. Zjarmi i xhehenemit dhe teri i xhehenemit është shumë i madh, i paparashikuar. Saqë një ditë ishte pejgamberi alayhiselam me sahabët e tij, jo me mushrikët, jo me njerëz e gjunaheve të mëdha, jo me njerëz që ishin kriminal, jo me njerëz që ishin jashtë tefterit, me njerëzit, me sahabit e ti, për cilët sahabit tha pejgamberi alislam, khairul kuruni karni, njerëzit më të mirë pas meje, janë këta që janë për rreth meje. Pejgamberi alislam u atregoj atyre, dhimbjen e zjarmit të xhehenemit për me na dhon neve mesazh, jo me jetu në gaflet, se na nuk e dim kur e kemi fundin, neve po na mbështjellin problemet e dunjas sa që po vim deri në atë situatë si kurse na nuk do të dalmi nga jeta e kësaj dunjaje. Pejgamberi alayhiselam sikur ishte tunet me shokët e tij dhe u ndëgjua një zonë shumë trishtues i madh, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e të drune ma hadha, a e dini se qka është kjo, a e dini se qka ndodhi tash. Sahabët than, Allahu wa rasuluhu ya'lam, Allahu dhe pejgamberi e din më së miri. Fa hajarun rumiye bihi fin-nari 70 kharifa. A do një tregu se çka është zjarmi i xhehenemit? Zjarmi i xhehenemit është dhe tash është ra një gur në xhehenem që ka vazhduar të bjen derisa ka rënë në fund 70 vite. 70 vite ka rënë, është gjujt derisa ka rënë në fund. Kjo është zjarmi i xhehenemit. Kjo është thësia e xhehenemit. Kjo është errësira e xhehenemit. E kët duhet marr nga zemrës. Jo me mendu se ti je lule xhenetit. Jo me kët, jo gjithmonë me kët mendim me jetu, por na duhet me pas frikë nga zjarmi i xhehenemit, se nuk e dim a do të na kaplon mëshira e Allahut apo do të na kap dënimi i Zotit. Prandaj jo rastisht pejgamberi alayhiselam na porosit që në namaz, dhe jo rastisht e ka lidh me namazin, se në namaz muezini thot hayya lil falah, o ju e jani në shpëtim, e jani në shpëtim, se në këtë shpëtim arrihet shpëtimi në dunjë dhe në ahiret. Në namaz Allahu e pranon lutjen tane që Allahu me trujt nga zjarmi i xhehenemit. Dietarët kanë thonë nga zjarmi i xhehenemit shpëton vetëm ky njeri. Kush është ai? Ai i cili e beson zjarmin e xhehenemit, ai i cili frigohet nga zjarmi i xhehenemit, ai i cili vepron për të urujt nga zjarmi i xhehenemit, dhe ai i cili i lutet Allahut në namazin e tij që Allahu ta ruan nga zjarmi i xhehenemit.